Ky workshop organizohet në kuadër të kursit Edukim Artistik Figurativ në programet Master Arsim Fillor që Fakulteti e Edukimit ka dhe ka për qëllim përdorimin e mësimdhënies me dokumentar të shkurtër. Aktualisht ne kemi prezantuar, kemi sjell këtu para studentëve Muzeun Digital të krijuar nga artistja bashkohore në multimedia Edina Lushka, e cila solli serin Amfiteatri si prezantim për herë të parë në auditorët e Fakultetit Edukimit në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës. Ky workshop organizohet për herë të parë dhe është mjaft interesant dhe studentët të cilët janë pjesëmarrës në këtë workshop teorikisht studiojmë dhe lexojmë se si mësimdhënjat bashkohore përfshin multimedia në klasë. Dhe kjo është një nga format, pra prezantimi me dokumentar të shkurtër të vlerave kulturore të qytetit të Durrësit është qëllimi i realizimit të këtij workshopi, i cili unë shpresoj shumë dhe do të punoj fort bashkë me studentët që të realizojmë një instalacion ose një ekspozit ku të prezantojmë muze digital të qyteteve tona.